Mirë se Vision Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites, është ky takimi përmbylljes i javës, të cilin në pjesë të parë ne do t'ja dedikojmë një regjizori të mirënjohur shqiptar i cili ka ndëruar jetë vetëm një vit më parë, Kristan Shmitro. Janë të shumtë filmat që ai i ka dhuruar publikut shqiptar, kinematografisë, por sigurisht arti e vuan mungesën e tij e patjetër edhe familja. Ne do të jemi me bashkëshorten e tij, Eliana Mitro, e cila do të na bashkohet në pjesë të parë. Sigurisht do të mbetemi sot në art edhe në pjesë të dytë do të jemi me një djalë i cili në fakt në aktrim ka qenë që në moshën 12 vjeçare me rolin që ka patur në ato kohë, por sigurisht ka vijuar me karrierën e tij herë në skenën e teatrit, po ashtu edhe në film. Po flas për Amo Zaria, do të na bashkohet sot në studio për na treguar një prej shfaqjeve që do të vihet në skenë së shpejti, por nga ana tjetër edhe për na folur për jetën e tij personale. Sa ka qenë pjesa e fundit e programit i dedikohet fermës VIP, janë të shumta zhvillimet në fakt që gjatë kësaj jave disi e kanë tronditur, nëse mund ta them në këtë formë publikun, sepse ishin afeksionuar si me Marianën, e cila vendosi të largohej nga gara, por edhe me Dionisin ishte shumë e papritur në fakt që ai të merrte një vendim për t'u larguar, duke qenë se shpeshherë ka qenë edhe i preferuari i publikut. Ne do të kemi sot në pjesën e fundit të programit një lidhje me gazetaren tonë Çeleta Hajdini, e cila do na jap disa detaje se çfarë do të ndodhë teksa jemi vetëm pak orë larg tashmë nga spektakli i madh. Dua të falenderoj fillimisht Zenith Travel, sepse faltyrën e kemi edhe mundësinë që të shijojmë verën, na presin vetëm pak javë tashmë dhe mund të përfitojmë nga ofertat më të mira, vetëm nëpërmjet një klikimi ju mund të gjeni paketa në mbar botën. Unë dua tani sikurse e thash me Kristaj Shmitron ka një material për të dhe vetëm pas pak ne do të jemi me bashkëshorten e tij, të cilën e mirëpres në studio në këto momente. Në vitet 70 ishte e pamundur të mos ktheje kokën sa herë kalonte ajo. Eliana Mitro ishte frymëzim për të gjithë bashkëmoshatarët se si atëherë në rininë e saj zgjidhte veshje unike, në një kohë kur rrethanat nuk e bënin të mundur të kishte çdo gjë që dëshironte. Me klasë dhe e kuruar deri në detaje, ajo vijon ta ruaj elegancën edhe sot duke i fshehur vitet pas ngjyrave plot jetë. Ndonse me profesion është inxhiniere, moda dhe stilimi ka qenë gjithmonë një pasion shumë i madh. Në krahët e saj ka qenë gjithmonë dikush, mbështetësi më i madh. Njeriu që e bëri të lumtur e ikja e tij e trishtoi pafund. Ai sa ditët për Elianën nuk ishin më me aq ngjyra si dikur, kur shëtiste, argëtohej, udhëtonte me gjysmën e saj, regjizorin e mirënjohur Kristaj Shmitro. Largimi i tij nga jeta që prej një viti tashmë bëri që Eliana të vuante shumë dhe të mos ishte më aq aktive e të distancohej nga rrjetet sociale e media. Regjizori Kristaj Shmitro mungon fizikisht prej muajit prill të vitit të kaluar. Mirpo trashëgimia e tij në kinematografinë shqiptare do të jetojë gjatë ndër breza, si regjizori i disa prej filmave perlë në Shqipëri, si Dimri i fundit, Njeriu i mirë, Një djalë dhe një vajzë, Nusja dhe Shtetërrethimi, e shumë të tjerë. Sot për herë të parë Eliana Mitro thyen heshtje në vizionin pasdites për të mbajtur gjallë kujtimet me njeriu që ndau jetën. Si ishte ky vit për të dhe çfarë i mungon më së shumti prej tij? Eliana, të falenderoj shumë që je në vizionin e pasdites. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Është kënaqësi për ne dhe unë vlerësoj shumë faktin që ti zgjodhe ta thyesh heshtjen, kështu ka thënë edhe gazetaria, sepse ka qenë një vit besoj i vështirë apo jo. Na trego ti si ke kaluar këto ditë pa Kristaqin që ishte edhe gjysma jote, siç e ke përshkruar shpesh herë vet. Një vit jashtëzakonisht i vështirë, një dhimbje shumë e madhe që më mposhti si Elian. Besoja e dija veten shumë të fort, por ja që një gjë, një diçka shumë e madhe të thyen dhe ty. Unë me Kristaqin bashkjetuam 57 vjet bashk, një jetë e tërë, dhe gjithmonë kam thënë që më është dukur si kur kam lindur me të. Dhe ta shti që ai nuk është, unë akoma nuk e besoj. Unë akoma, kur jam vetëm në shtëpi, i drejtoj ndo një pyetjes, mendoj si kur ai është mbrapa me, ose si kur është diku larg dhe do të kthehet. Aq më tepër që Kristaqi ka lënë shumë kujtime, jo vetëm për mua, ka lënë për
për të gjithë njerëzit, sepse çdo ditë që hap televizorin në televizione që japin filma shqiptar, çdo ditë ka nga një film të Kristaqit dhe të Ibrahimit, Ibrahim Muçajt, sepse ata kanë qënë së bashku të regjizor që kanë punuar së bashku, dhe shëmbulli tyre është një shëmbulli rallë, jo vetëm në Shqipëri, për atë mirë kuptimin njerëzor dhe artistik që kishin së bashku, që arritën për mbi 20 vite të prodhonin 13 filma artistik, të cilët kanë marrë vlerësimet maksimale. Duket pak një vit, po teksa i përjeton ditë pas dite mungesën e një personi, sidomos atit zemrës, besoj e përjeton edhe më shumë, edhe kujtimet, apo mungesat që ndjen janë edhe më të mëdha. Çfarë të ka munguar më shumë për gjatë këti viti? Po më ka munguar që në mëngjes kur zgjohem dhe që mendoj të pi kafen e mëngjesit, që do dilja në balkon, sidomos tashi në pranverë, dhe të pinim kafen së bashku. Më mungon ajo rutina që kishim se cili, që dilnim me se cili me njerëzit e ose me shoqërin e ti, për fat që afër shpis kishim dhe njerëz që kishim punuar në kino studio dhe Kristaqi shkonte me dëshirë, sidomos kishte aty Piro Milkanit, për të cilët diskutoheshin, kishim kujtimet e tyre, kujtimet e kino studio, sepse filmat e tyre, se cili film ishte një jetë më vete për ta. Kishin kujtimet e tyre si ishin realizuar vështirësit, ato vështirësi që asnjë shikues nuk i shikon, por që kishin ngelur në kujtimet e tyre dhe ajo bukuria e të qenë dhe të punuarit në grup, sepse zakonisht grupet e kinostudios në vendet që shkonin për xhirim mund të rinin edhe 3-4 muaj së bashku dhe kishin dhe kujtimet e tyre shoqërore me njëri tjetrin. Ashtu si që Kristaqi me Ibrahimin për shëmull, kur gjiruan në filmin Dimri i fundit, u detyruan të rini në dardhë 3 muaj, sepse i zuri, bora dhe asë nuk mund të lëvizin dhe nuk theshin dot, përveç se duhet të gjironin në borë. Pastaj kujtimet me fëmijët, tashtim besa i me vogël kishte 10 vjetorin, dhe neve që vjetë dhe vjetë kishim disa raset të mbesës, se neve kemi dhe dy stërmbesa, kishin dhe ato ditë lindje dhe për vjetore dhe mbesa jonë, dhe si vjetë kjo tjetra, dhe kishim bërë programet që do festonim së bashku. O Kristaqi si vjetë në ditë lindje në mbesës nuk ishte. Ka ishën e dimshme, me besoj për ty, por edhe për mbesat e tua. Shumë dhe mbesa, si do mbos kjo mbesa, pa mvarësi se ajo jeton në Austri, por vini shumë dhe shkonim shumë neve atje, dhe ishte i lidhur me gjyshin aqë shumë, sa që e qfajtë të dashurin dhe i ti, dhe unë i thoja, s'ka gjithë se unë nuk bëhem gjelozet që ti e do gjyshin aqë shumë. Kështu që në mëngonë në qdo aspekt të jetës tonë. A i loti që derdhe të regon shumë? Një jetë e tërë. Një jetë e tërë. Një jetë... I rikëthesh historisë të dashurisë atyre momenteve kur kanë njësë gjithë dhe gjithë janë? I rikëthem dhe janë momentet më të bukur atë jetës, pa mërësin se kanë kaluar ka që shumë vite. Ne kemi qenë të dy në gjimnazë, jemi dashuruar gjimnazistë. Dhe ishte shumë e bukur, por ishte dhe shumë nuk ishte si sot, që ti ta gëzoje dashurin, ose të lumturoheshe për dashurin tënde në çdo dimension. Në ato kohë, po të të shiko, fshiheshim, dhe unë baj të fshehurat që takoheshim në vënde ku nuk në shifte njeri. Po ishte emocionuese, bëtojë, ishte emocionuese, shumë emocionuese. Unë fshihesha, kuptohet, nga prindrit në rrathë parë, pas taj fshihishim nga shoqëria, por ishin emocionet të bukra, emocionet e vërteta. Që jeta me një artist, Eliana? Êshtë e bukur të jetosh me një artist? Si ka ishën për të? Apo e vështirë, se ka një bëkëtim? Në rastin tonë, jemi një orë kur, asë njëri nuk dhjesht se qëfar do bësh në jetë.
As unë ishim gjimnazist. Pastaj Kristaqi ishte një vit për para me në gjimnaz dhe erdi në Institutin e Arteve. Pra i hyri rrugës e artit dhe kuptohet gjë parë që prindrit e mi u alarmuan një herë që kurse unë erdha në inxhinierin e ndërtimit, ne kishim dy profesione të ardhshme në që nuk lidheshin me njëra tjetrën. Por duke filluar ne pak nga pak jetën së bashku, unë hyra në jetën edhe profesionin e ti dhe ai hyri në jetën dhe profesionin tim. Ne që student Kristaqi, kur unë isha shumë ngarkuar me projekte, nga që i vinte në dorësh për të vizatuar, më ndihmonte në projekte, ose nuk kisha kohë unë, kisha për të mësuar dhe i thoja, shko në leksion dhe meri shënimet. Do me thënë, jeta jonë filloj dhe vazhdoj një kështu, kështu që dhe unë, kur shikoja filmat pastaj, duke ndëgjuar shumë Kristaqi, që filmat që fliste për kuadrin, për filmat dhe i thoja unë, ja shikoj këto u, që nga plan Amerikan, ky tjetëri që nga dhe me thënë... I kishe mësuar këto sekretet e kinemas. I kishe mësuar se ishim përdit në përdit shmërin tonë. Kjo përmendet pak më pare dhe Piro Milkanin dhe në fakt prej ti kam dëgjuar që Kristaqi ka patur deri në momentet e fundit projekte për të sjell, apo jo? Po, kishte një projekt. Deri në momentet e fundit pavarësisht dhe në kohën e pandemisë, ai punoi mbi 2 vjet mbi një roman të Roland Gjozës dhe vërtet ishte roman i frymëzuar nga një ngjarje reale që Rolandit i kishte ndodhur në një fshat të Pukës. Dhe Kristaqi arriti deri aty sa që shkoi dhe në Puk, në kohë dimri, e preferonte ta xhironte në borë. Edhe e paraqiti në qendër, atë po nuk ju aprovua, ishte ca gjëra janëve subjektive, si duket. E ka vuajtur? Jashtëzakonisht. Iku donte këtë film të realizonte, sepse nga që kishe punuar të dy bashkë, donte një film që quhej Vepra e Tij. Jo se s'kishte as xhelozie, absolutisht, as ndonjë mendim për ato që kishte realizuar bashkë me Ibrahimin, por donte ai ta bonte sepse donte të veten dhe duke qenë që në kohën mbas 90-s kinostudioja nuk ishte më dhe ai një kohë të gjatë nuk u aktivizua në për filma, se kishim problemet tona familjare për të marë, por 8 vjetë shkoj në institutin në Akademinë e Arteve dhe atje e pa veten të rilindur nga ana artistike dhe të aftë në çdo drejtim për të realizuar një film dhe jo vetëm ashtu si që mund të mendoj rinia sot që ai grup kinast është ishin imbruajtur me ato mentalitetin e vjetër, po Kristaqi ishte i azhornuar me çdo të re në fushën e filmit të kinematografisë të realizimit se kishte ndryshuar gjogja. Ka qenë tengiti që nuk mundi ta realizonte diçka vetëm pra një projekt vetëm pavarësisht se janë paktën 12 filma në mos gaboj plus dokumentar që e ka realizuar shumë të rëndësishëm. Jo, u e quajti veten të pavlerësuar, jo vetëm në këtë aspekt, po të pavlerësuar dhe në aspektin tjetër, si Ibrahimit, si Kristaqit, këta ishin të dhënë mbas punës dhe nuk e ki... Sot, reklama është çdo gjë. Nuk ditën, jo nuk ditën, nuk e kishin në karakter që të reklamonin vetët, promovonin vetën dhe nuk as institucionet, duke qenë këta të heshtur, i lanë në heshtje dhe përveç se titullit artisti i merituar që i morën para 90-s dhe të siguroj që në qofë se pavarësisht kishte vazhduar realizimi filmave, këto ma kanë thënë regjizorët me vlerë të kinostudios, ata do të ishin vlerësuar artistë të popullit. Ndërsa ata ikën, shumë të pavlerësuar nuk i u dha asë një çmim tjetër. Nuk i u dha asë një çmim.
Ma më bëri shumë përshtypje diçka që teksa ne po ndishnim insertin ti the nuk do doja që të flisja për veten sot. Do doja të flisja më shumë për Kristaqin dhe deri në këtë moment ne kemi folur për të, kemi folur për aktivitetet e tij, sigurisht edhe për jetën tuaj bashkëshortore, po ne gjithmonë të kemi vlerësuar për stilin që ti ke patur në vite dhe besoj këtë gjë ta ka vënë duke edhe bashkëshortyt. Vionin ti përdorosh ngjyrat, ato kombinimet plot harmoni. Si ka qënë këtë vit? Jo, këtë vit jo, jo. E keqja është që ne shqiptarët kemi një rritë që kur të ikën, sidomos bashkëshortit në familjen, e mbajmë atë veshjen e zezë. Veshjen e zezë dhe unë jam mendja hapur dhe nuk është se kam menduar se po më gjykojnë njerëzit, por duke ditur që tek neve ky është një vlerësim ndaj ati që ka ikur, nuk e di, unë e kam dirë dhe një vit të tërë, unë kam qërë paka shumë me këto në gjyrat e erta, pak ashtu, por mendoj që asë një grua nuk do donda të vishesh me të zeza, sepse unë përveç vuajtjes shpirtërore, pata një rënje totale dhe në aspektin që shikoja vetën në pasqyrë dhe më dhimë se shvetja, për këtë rëzim edhe emocional emocional në radhë të parë, por dhe një gjë që në vend që të ngushëlloheshe shikoj edhe veten tënde dhe të vinte keq edhe për veten. Mendoj që ne duhet të përqafojmë mentalitetin europian që veshja nuk e sjell njeriu dhe nuk ta ul dhimbjen. Kështu që unë prap do t'i vesh ato me ngjyra. Do t'i rikthehesh ngjyra, do të kanë munguar për gjatë këtij viti, qoftë edhe për t'u ndjerë ti vetë më mirë, se siç e the kur dilje para pasqyrës e ndjeje veten të rrëzuar. Po, më kanë munguar. Më kanë munguar, por e ndjeja vetë. E ndjeja vetë të... E tani është momenti që mund të rikthehesh. Në shenjë respekti thjesht për traditën tonë, pavarësisht se ajo tradita është shumë e egër. Por duhet i heqim, sepse asnjë grua pavarësisht çfarë ndodh nuk do të donte të binte poshtë përveç nga ana shpirtërore edhe nga edhe fizikisht. Fizikisht dhe pamja vizuale. Elian, unë të falenderoj shumë që ishe në vizionin e pasdites dhe më vjen mirë që e mbyllu me një mesazh kaq të bukur. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit juve që më ftuat. Faleminderit. Dhe që fola për Kristaqin, është herë e parë që po flas në televizor, pavarësisht se jam bërë disa aktivitete me rastin e ikjes së Kristaqit, si në Vlorë, në Pogradec, dhe tashti një student i tij nga më ekselentët që kishte, po bën një dokumentar mbi jetën e tij dhe ishte kënaqësi. E presim edhe ne me kënaqësi. Besoj që ka shumë për të treguar aty për punën e tij. Ndaj edhe vlerësoj shumë që zgjodhe të ishe me ne sot dhe pranove ftesën për të folur gjerësisht edhe për këtë aspektin personal të bashkëtesës që keni patur për kaq shumë vite, mbi 50 vite na the pak më parë. Falenderoj edhe një herë. Faleminderit edhe juve. Ne do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak me Amos Zaharia.